57 raste të reja të prekur me COVID-19 janë konfirmuar vetëm në 24 orët e fundit në vend, ndërsa janë kryer në total 362 testime. Numri më i lartë i të infektuarve këtë të diel është shënuar në zonën e Krujës dhe në kryeqytet. Janë konfirmuar pozitiv 57 raste. Kruja ka numrin më të lartë të rasteve ditore, me 16 të prekur, që lidhen me aktivitete biznesi dhe kontakte të tyre. E ndjekur nga Tirana, me 14 raste, 9 në Vlorë, 8 në Shkodër, 6 në Lushnje, 2 në Pukë, 1 në Durrës dhe 1 në Fier. Ndërkohë që janë në hetim shumë raste të reja në Tiranë, Vlorë, Shkodër dhe Kruj. Ministria e Shëndetësisë rekomandon të gjitha institucionet dhe bizneset, ku është evidentuar edhe numri i lartë të prekurve me COVID-19, që të marrin në konsiderat punën nga shtëpia për të frenuar përhapjen e pandemisë. Nisur nga fakti që po zbulohen raste pozitive në disa ndërmarrje, subjekte tregtare apo institucione të ndryshme publike dhe private, ju rekomandojmë bizneseve, institucioneve, kompanive, kudo ku është e mundur puna nga shtëpia, të nxisin në këtë mënyrë alternative për të frenuar përhapjen e COVID-19. Kujtojmë edhe njëherë se çdo rast i identifikuar, qoftë edhe pa shenja klinike, duhet të izolohet, se dhe thyerja e karantinës është e dënueshme, pasi rrezikon shëndetin e qytetarëve. Sipas të dhënave të Ministrisë së Shëndetësisë, në vendin tonë rezultojnë 441 persona aktiv me COVID-19. Aktualisht në spitalin infektiv po trajtohen 47 pacientë, ku 7 prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa një person është i intubuar.